Deputeti e Partisë Libra Mimoza Hafizi, e ftuar mbrëm në arena nga Dritan Hila, thot se marrëveshja e arritur midis Partisë Demokratike dhe asaj Socialiste nuk do të sjellë asgjë, përveç se të dyja palët të bashkëqeverisin dhe kështu të kontrollojnë edhe zgjedhjet. Ajo çfarë u arrit mbrëm ishte rezultati i pritshëm i një historie politike të këtyre dy forcave politike, të cilat tashmë kanë humbur çdo dallim mes njëra tjetrës edhe i barazon vetëm ngjashmëria. Në raport me qytetarin, në raport me Shqipërinë nuk ka ndodhur asnjë hap pozitiv. Në fakt trashëzi disa kolegë të mi thonë që më mirë kur janë dy hajdut ball për ball njëri tjetrit sepse ruhen nga njëri tjetri se të jetë vetëm një hajdut. Të hynim në zgjedhje të kontrolluara vetëm nga Partia Socialiste dhe aleatet e saj, do t'ishe shumë më rrezikshme. Si pas kreut të Departamentit të Politikës e Jashtme të PD, Kreshnik Çollaku, nëse Kryeministri Rama nuk do të pranonte marrëveshjen me Partinë Demokratike, Departamenti i Shtetit do të bënte një deklaratë të fort. Presioni ka qenë i hapur, ka qenë publik, dhe sidomos ai ushtruar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, drafti i dorëzuar dhe mënyra strikte e kërkesës për të respektuar draft është qartësisht një aktivizim i fortë diplomacisë Shtetet Bashkuara në mënyrë specifike dhe unë besoj që patjetër ka përcaktuar detyrimin e palëve të mbrinin marrëveshjen, përcaktoi dhe piruetat e fundit të kryeministrit qoftë dhe me orë janë përcaktuar. Ju kujtohet që dje nga drekat në Elbasan nuk pyet se nuk e plotsoi pasaj nga darka e ju mendoni që sepse erdhi njoftimi që do të ketë një deklarim të një deklaratë Departamentit Amerikan Shtetit mbasi të thuaj joja zyrtar. Aleati i Lulzim Bashës në këtë betejë, kreu i LZK-s Dashamir Shehi, thotë se marrëveshja midis dy partive të mëdha është në dëm të partive të vogla. Ta thash, ne të vegjëlve kjo lloj formule na penalizon. Disa prej nesh edhe mund të zhdukës si identitete politike. Por ky është një çmim që ne ja kemi pagu sa i lloj marrëveshje, kemi quajtur më të vlefshme një formulë e cila ka shumë defekte, edhe që na penalizon neve, po që jep shans shumicës shqiptarëve të marrin një minimum. Zgjedhje se sa ti rikthehemi aventurës vjetër që mund të ishte edhe pa krye. Ndërsa analisti Shpëtim Nazarko sheh si më të dëmtuar midis partive të vogla LSI-n. Jam dakord me tezën e Dashit, domethënë që partitë e vogla do paguajnë për shkak sistemit, por dhe LSI-ja është e dëmtuara më e madhe, domethënë, nga partitë e vogla, se quaj partitë e madhe, domethënë, gjithashtu por partia është më e dëmtuara sepse kjo marrëveshje karikon në maksimum PD-n, domethënë që të ruaj votat e veta. Kurse në një rast tjetër, mos pesmarja PD-s mund bile të çonte deri në hipotezën që thoni ju të Vasilit për të bërë forcë e parë.